Se fjallët s'kan kuptim, më e mirë është heshtja. Nëse loti është i rem, njësoj është e pusqeshja. Nëse fati as një herë nuk në ndarë as në bashkohon, sot e për gjithmon, ka diçka që nuk ndryshon. Sot e për gjithmon, ka diçka që nuk ndryshon. Më falj, të lutem më falj, që nga vetja së ndaj, ti e din se jam për faj. Më faj, të lutem më faj, që nuk mundem të ndryshoj, të jetoj e të të haroj. Më faj, të lutem më faj, që nga vetja së ndaj, ti e din se jam pa faj. Më faj, të lutem më faj, që nuk mundem të ndryshoj, të jetoj e të të haroj. Vajza, falënderi shumë, të kisha pas publik, po besoj që ta që kishin kall me dorë. Është kënaqësi me i prezentu Leila Nika dhe Tringa Makolli. Faleminderit shumë për tingujt të bukur. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi me pas dy vajza të reja me talent, edhe gjithashtu edhe me dashni shumë të madhe për muzikën. Kënaqësi edhe për neve. Kënaqësia është jona gjithmonë. Faleminderit që jeni pjesë e emisionit 410 dhe po e nisim me këtë pyetje. Na ju ka thonë dikush se po përngjani? Shumë rrallë. Shumë rrallë. Një prit pakta, va? E vetëmja. E vetëmja. Interesante. Mirë, për mu po përngjani, kështu që mos të kisha po mbjamrat ndryshe, kisha thonë që... Po e njerët. Po e njësim tash me diska tjetër, pra me nga të regu këse ku i një takue dhe si ka orderit e këj bashkëpunimi juje. A po fulë. Atër, po fillojon. Jutem. Si fillim, me Lejlen jena taku në shkollën e mesme, saksisht në provimin pranus shkollës të mesme. Unë nuk kom pas përvoj me muzikë para shkollës të mesme, kështu në koncertet në doja në provime. Edhe Lejla, si i kom kërku ndim, edhe nuk ka hezitu me mdimu, edhe jena hymi një klasë, që shme thonë, edhe mi kam su krejtë sene qatë dohet për provim, edhe muna më thonë që falë soj e kom kalu edhe provimin, se në ashta nuk isha vranu, kështu që qaj u konë takimi i parë, tani dita e parë e shkollës normal, shoqënia për bashkë, të veqin ashtu të e ndërtu shoqënin sa ma shumë. Për ty takimi i parë? Edhe për mu është, do me thonë, kërë e këmë po Tringën për herë të parë, zakon është normal në provimet pranu se Kate kanë stres, Kate, do me thonë, a ku më pranu a jo? One nuk këmë po stresi që jëmë konë shumë e bindur për vetës. Bravo! Se pej, do me thonë, pej fillurës jëmë mirë dhe e këmë bindjen që jëmë pranu, tani e këmë një mu Tringës pëse ju, edhe peqa tjeshtë të këmë ditë që da shtanë të ardhëmën, këmë e poshë shumë. Mirë, kjo e paska ndje, po themi fillimisht, paska pikirat shumë mirë, shësnin. Po mirë, fillimet, apo kur erdi aj momenti i bashkëpunimit, ka qenë gjatë ndoj imësimi, ndoj një plase? Unë, do më thonë, jam një njeri që e du shumë bashkëpunimin edhe nuk kam qef me punu kur vetë dhe kur e vendosa që po du për një me me bashkëpunu me dikan, ja kum hidh një sy krej dhe kështu edhe në koshmonet me konë qaj që është partner me mu, me konë serios më punë me pot një talent shumë të mirë, pasht me thonë, edhe Tringa edhe u konë është njeri mirë, edhe më ka pëllqy talent edhe kur jam shku të Tringa i kom thonë Tring qështu qështu a bojna një grë bashk edhe Tringa shumë me pozitivitet ka thonë po, knoqëm bashk, kështu që so knoqëna vetë, knoqëna me të gjithmonë. Me dika, edhe kështu shkojmë, jo double the trouble, po shkojmë dy ma mirë se një, gjithmonë thonë. Momentet e para, kur keni fillu, po themi ndoshta me prova, se po pësoj që publik s'keni dalë. Jo, momenti i parë, kur kena fillu, është, si fillime, kena pos një detyrë në shkollë, kena pos me, si një lojkonge, me producu vetë, u konë Londa që asisoje,
edhe na filluam vetë edhe me dy artista tjerë, po eventualisht të e po na undon rrugët edhe e pom që ma mirecim vesh na dyja se i kem interesat edhe menimet e përbashkëta, edhe na ka lidh, unë përmenimin tam na ka lidh që kjo, se një qëllim e kena pos të njejtë, dyja të kena pos një pikë ku dojna me arritë, edhe po mendoj që qajo na e ka bo shoqnin ma të fort edhe na ka pru diri që të ku jena sot. Ka nga e parë që e keni njësë për themi, e bani men? Kjo projekti që po fletringa, dhe me thonë është konga Eclipse, e patëm vetë producu, vetë tekst shkru, edhe u konë shumë projekti mirë, qash mirë që nga ka dollë, dhe me thonë lëndë, kena vendosë që okej, okay, pe inë që zojna, pja bojna një klip, edhe patëm postu edhe një YouTube, edhe u dojë shumë bukur, po tani një me mas një kohë, jena konë 4 artista që kena bashkëpunu edhe, mas një kohë vendosëm kur undon rrugt, okej, okay, pefshina edhe ufshi edhe klipin. Edhe ufshi krejta. Edhe besoj që në tardë me më dashta e rinjë që zojnë po, pëse ju. Për emër me Ilon, apo do të shkoni me emrat e juaj? Po me nojnë shumë, po. So që se kena menu, po ka qatë shumë zgjidhje për një duo, po si fillim me emrat tune, të shohëm. Të shohëm. Tani që është përshkojnë, edhe kush është ai personi që inicion ideat, po themi ma shumë. Qoftë për kong, qoftë për kovira, ndoshta. Në është ta vrejhet, pak. A, po vrejhet personi, a? Në fjallë. Edhe jam ma kritiku, se do më thonë. Edhe jena top në kritika, normal, do më thonë, nëse e artist, do të me kritiku ma spori vetën, ta një tjertë. Ta një tjertë. Normal, në tash, nuk jena si dy, jena si një, normal, këtë kam qef me po ma mirë se vetën, do më thonë. Nëse gabëm, nuk hezitoj, as me thonë e ki gabëm, as kjo nuk hezitoj, mu me më thonë që të kishe mujtë ma mirë. Se dyja të edina kapacitetin e njona tjetërës edhe, nëse edina që mënë ma mirë, pse jo mësë mja thonë. Po, lideria. A ti themi lideria? Nështë ka, po, bënë. Po, për këngët, a ka e rast kur ty së të pëlqenë zgjedhja liderës? Besoj që ka rast, ose s'po më kujtohet saktësisht, po, po, besoj që ka. Se, për shambull, që është edhe Leila, si artist do është me ditë me pranu kritikën, me morë, ju me morë nga të zemrës, po me ditë që është me pranu edhe me ecë për para, se unë e di që për të keqë nuk e ka kritika, po ka dhe menime që nuk na shkojnë heqë, kështu që gjithë mundu me gjithë një mes. Qysh ndodhë këj mese? Qa ndodhë, e kënoni gjusë këtë kongë, gjusat kongë? E në cilëm një kongë këj tjetër. Një kongë këj tjetër, e po mas mire. Opcioni tjetër. Mirë shumë, tani që ka ju pëlqen me kënu, edhe a ka ndoj moment që njona ose tjetra keni komplet kontra idetë? Jo, paka shumë i kena stilet e njëta. Unë për vete preferoj me kënu ma shumë zhonërin pop edhe R&B. Bile ma shumë R&B, qatë një na shumë e qetë, po edhe kongë të shqip dë vjetra. Të pëlqenjë. Këto ma shumë të dy që është në aknoqin besoj kongë të vjetra shqip, kërë e marrë gitarën edhe thjesht, bot një farë ambiente i mirë, kështu për me kënu po. A për zhonër, edhe në pop R&B në varët. Ndështë edhe baloda, se menoj që zëri artistit gjithë po më vrejt ma shumë baloda. Po. Më nëshme shprej vetën ma shumë baloda. Intonacioni lartë. Tani, si e shini vetën në njëtarë me tafërt? Ka evente nga ma ndryshme që tash nuk është se po bëhen vetë se me këngëtarë po themi që kënojnë muzikën folklorike ose muzikën talava, po gjithë se po ka kërkesat ndryshme edhe ndoshta edhe për muzikë pak më të qitë, po pse jo edhe më ritmike me raste. Jo, vera është e dera. Na jena po ashtu dhe organizatore, do me thonë, mendoj që prej vogël ja kena nisë, mja kryu skenën vetit, mja qelë rrugët, se me prit, do me thonë, onë jam pej vushtres, kjo është pej Skenderajet, edhe në qytetet tona të vogla një men, nuk ka po të shumë hapsir, ku më nësh me shprej vetën, dhe i sa jena onë Prishtinë edhe kena po që kejt një bot tjetër, edhe jena mënu onë për vete, e komë organizu një festival, Young Festival në vushtre, veç për me artistat me përparu, do me thonë se kam shumë shoqni këngëtar, do me thonë shumicën, of course. Që nuk është se kanë mundësi, po themi me shfaq talentin e tyne, edhe e kena bo, do me thonë, një festival qëtë me këngë ma ritmike, edhe do me thonë, kur vinë ata tja është të më bu ma interesant, dhe që ka me potë. E tash, jena të organizu një koncert akustik më vështre, që aty besoj kena aktivitet,
pretendojmë që edhe këtë vetë mu bo Young Festival, ose është dy vjet, një vjetë po një vjetë jo. Nëse veç e kemë bështetjen, se jo. Normal. Edhe këtu, po besoj që keni mendu, se qka keni me këndu, apo keni me qenë vetëm në pjesën organizative? Jo, normal që me kënu për vetë e përbojnë atë dëgjysh. Normal, këtë koncert e akustik ka me konë ma shumë qështë me kongë të vjetra, do me thonë njëra të e menu veç gitare edhe këngëtarët që kanë me konë, do me thonë me konë full veç akustike, edhe me bo si loj koktejli, besoj, kështë me jasë të katë më dhej mu ullë kretë edhe thjesht me konë qëllë. E për Young Festival është ma muzikë normal festive. Po për mbrëmje të rinore? Mbrëmje, ku ta dihune ka shumë pabe, shumë bare, të cilat pove të fundit ka? Po, saj përket këtyne mbrëmje, po, pse ju, nëse veç të vjen mundësia, po edhe jena të menu edhe në për eventet ndryshme për shumë me shku, na e formujmë një trio, unë e Leila dhe një gitariste, edhe pse ju kësht në rezervon, në për eventet ndryshme. Jeni të hapër do të thotë për të bëhe dhe kësiloj bashkëpunimesh. Lejlën e pomë edhe me gitare, cilja keni edhe violinën? One. Do të edhe gitarën edhe violinën? Violinën e kam instrument pej klasës 2, kërë e pa tanis shkollën, filloret muzikës, e kom vazhdu edhe të mesmen, po turri dhe me thonë vinë edhe dhe psa nuk pibi edhe gitarës, e kom su edhe gitarën, po ashtu pjanë edhe tash pak violë, se violina pak e njëtë me violinën edhe adhe nuk është që zërë. Dërsa, Tringa? Vetëm me solo këndimin, a? Jo, edhe në piano, se kena posë edhe në shkollë, po ashtu e kom posë edhe gitarën si instrument dytë, kështu që edhe një di pianon edhe gitarën. Të kompletume, ishte të kompletume, edhe me zo, edhe me instrumente, në një farë mënyre nuk është të pas këtë shumë nevoj për pjestarë tje për bendin. Mjaftojnë. Mjaftojnë ju dyja. Shumir, ku e gjeni vetën ma shumë, po thimi, të këcilit këntarë? Cilët janë atat preferumit që ndoshta i ndëgjoni pak më shpesh edhe, pse ju, mundoheni që edhe këngët e tyne t'i bëni në atë stilin e juj, se cili këntare ka zonin e dhe stilin e ti? Për mu, une e shqip muzik ngoj veç dvjetra, me thonë drejten, këto artistat e ri, ngoj amo ju që... Ju që janë për të këndu ndoshta për stilin? Po, se si janë stili janë. Kështu që pej artistav të vjetër, kisha thonë që Elitën 5 e kam shumë favorit, po, edhe Aleksandr Gjukën, po ashtu edhe Alban Skenderaj, javlin më përmen, këta tre jënë unë që i ngoj edhe i preferoj edhe mundona me këthy në zhonërin tem këngë të tyne. Po për Lejlën? Preferenzat e njëta, normal. Njëtë, po. Po, me folë për një femën, e kisha zgjedhë ndoshta Elvanën, se në kote fundit është shumë të motivu me bo diqka se është të i bo koncertet jarëzakonisht mahnitë, se do me thonë në për arenat mdoja që besaj që gjdo këngëtor do të me po qatë synem se me thonë drejte në për klubën nuk një është këngëtor, adën do të me konë një skenë pësa qërësh për ty që te për një me më ndje që okej, bona diqka. Edhe që po vlerësohet në një farë shmurme, sepse në klab mund të lëshot edhe... DJ-ja është për në klab. Shumë e vërtet. Mirë shumë, i përmendë disa nga artistët, po pse pikrisht këngët më të vjetra? Që ka ndodhë me këto thërejat? Une personalisht me ndoj se edhe nashta që e kena studiu muzikën ma në thelsi, unë menoj që janë atëherë, janë përdorë shumë ma shumë elemente, shumë ma shumë të ndërliku me jonë konë ki që asbulën kër të ngoj shkongën, si pas me, për shambull, melodia ti kanë shumë ma të komplikume, tekstet i kanë shumë ma të mira, si pas me njëmi tam pak karol nivelli. I të barit muzikë. Që tash, se normal është zhondri krejt jetër, po prapë se prapë dohet një farë komplikimi, si pas me post në melodi, me post në tekst. Unë edhe jom rritë me kongët vjetra shqip, nashta edhe për që ata ka ndiku pak që veç ma shumë ka e vjetra gjithë anër. Lila, në kovët fundit të gjitha artistet, po themi ka një model, e ndjekje një model, edhe pa dasht me i kritiku, gjithë sëse duke në ndryshe, veshe në ndryshe, tanja e keni mendu ju këtë pjesë, sepse këto... Po themi që po dhezin, nëse guzoj me që ujtë kështu, janë tjera, nuk duke kështu si ju, asë nuk flasin si ju, asë nuk kanë kësiloj mendime, asë nuk në gjojnë muzik edhe kongë tjetra.
Nuk e di apo jam e qartë çka po duam. Besoj se tash u ardh si lloj të rendi me konë qashtë, edhe besoj që popullet, më përgjësi këtë shqiptarëve, na ka morë molli me ngu, këngë që kur të nin edhe tekstin, me po të kuptim teksti, jo veç hajtë përshkruj për rimaj, ose na i sandë, thjeshtë, dësh me ndjeq atë që peknën jo veç për bëjnë, edhe po dhezi, se për me dhezë, besojmë që u ardhë dhe me thonë teknologjia që na të full, ata mënën me programu edhe të del kishe me po kënën, ama besoj që do të me ardhë koha që me po të koncerte live, mos me po të koncerte me playback, se me playback është shumë letë, po me po të ma shumë muzikë live, me të regu që për një meje artist edhe kitë talent, se e di që krejt kanë talent. Edhe besoj që një kritikë të vogël, ja kësha ja për dhe publiku, dhe me thonë se që ata jenë që na shtu neve me bo diqka. Edhe në kote të fundit, dhe me thonë prezenca e publikut në për koncerte, se me krasu, dhe me thonë një koncert që mojtë para 5 vjetë ka po të shumë pak njerës, ta shveq adën po rritet. Që a petë petë seko, kur e kom po koncertin e Elvonës edhe për mdo këtë kapital ti e ka bunë Kosovë, dhe me thonë, u kom këtë tjetër nivel, adën që aty për një matë të endjen që, okej, jam koncert. Edhe për mdo këtë skena e vetë me modhe në Kosovë për momentin është Sunny Hill, tjetër s'ko, që dhët me konë shumë ma shumë. Shumë e vërtet, sidomos për muzikë të hajrit, kështu nëse guxona mi thonë. Mishëm, unë shumë me knaci, po më janë mirë që po e ndëgjoj këta, sepse fatkecisht shumë vajza e ndjeke një model edhe mendojnë që vetëm kjo është rruga dejte, po themi dejte njofja, dejte promovimi, dejte fama, ku ta dijon. Gjithë sëse ju keni zjedhë një tjetë rrugë, që po më bënë më një mirë kjo fakt, sepse mund të imbyllim shumë shlirë sytë edhe thjesht me zanin edhe me muziken tuj me knasë shpirtin, pa pas nevoj me pa qoftë veshe tjera, apo ku ta dijone. Shumë këngëtare mundohë ndoshta me lukën e tyne me arrit diçka dhe jo me zanin. Qa do të këngdojmë next? Fatkeq sërgjë, do me thonë, pasi që ka ndodhë një rast, na e këna pot një këngë ma ritmike, po nuk na u do ka arsyshme me knu qatë këngë dhe e këna zgjedhë me knu kë sonatën, pe Eli Forest, shpresoj që t'ju pëlqej. Po jëmë dë gjojnë. Panim birit. Tani, kuha që t'ju më gjojnë vajtën, e di që ndoshta nuk është se jemi në situatë për të kënduar, por gjithsesi na duhet pak momente relaksi në gjithë këtë kaos që jemi. Ti ndjekim vajzat së bashku. Rrugës i trishtuar, dikush po ecën një i dashuruar, dhe fare vetëm dashurin që humbi, duke kërkuar si erdi fundi, i kurela. Vajzën që e donte, si e donte jetën e brakti si sante, dhe e la vetëm në ndra që për kundi, sa shpejtu shuan në rësirë kumbi, i ku dhe e la. Do shtari e fshehur, ati në pyje, apur i e ndezur, ati në yje dhe për gjona tje, vajzën që e do. Kush e di ku fshife, a për qafohe, apo do të kthehe, dhe do pëndohe, djali në vetmi, vajzën e kërkun kon. La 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 la. Vajzën e kërkom.
Vajza, ishte shumë kënaqësi që ju pat atëftuara dhe ju falenderoj shumë për tingujt e bukur. Ju uroj shumë shëndet më së pari edhe sa më shumë muzikë e këngë të bukura. Faleminderit shumë. Kënaqësi është gjithmonë e jona. Edhe po shpresoj që do të shihemi edhe hera të tjera, pse jo? Ndoshta të bëni pjesë studios 410. Besoj. Besoj. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit shumë juve. Sigurisht dashur, tani është koha që ta bëjmë një shkëputje shumë të shkurtër për t'u rikthyer edhe një herë me gjas do të lidhemi me Elsën, e cila tashmë